avatar que me tema no seu idioma. Faça just diga tu e abutar esse pontos. Situata e tinzamit është emartimi e objekteve rreth nesh. Në fund të kësaj ore mësimi, ju do t'jeni në gjendje të nënvizoni fjalë në tekstet të ndryshme. Do të dalloni fjalë që tregojnë emra njerëzish, kafshësh, sendesh dhe vendesh. Do të gjeni grupe fjalësh që emërtojnë njerëz, kafshë dhe sende. Fjalë kyç në këtë orë mësimi janë fjalë, emra, emra njerëzish dhe emra kafshësh. Emërtojmë së bashku fjalë të njerëzve, të kafshëve dhe të sendeve. Shohim me kujdes figurën. Janë dy njerëz, është një djalë dhe një baba. Fjalët djalë dhe baba janë fjalë që na emërtojnë njerëz. Në figurën tjetër ne kemi një kafshë. Konkretisht, kemi një qen. Fjala qen në na emërton një kafsh. Në figurën tjetër, kemi një bim. Kjo bim është një lule. Fjala lule është emërtimi i një bime. Këtu kemi një çantë. Çanta është një send. Fjala çantë në na emërton një send. Në rastin tonë, çantën. Dhe kjo figura në shfaqet një familje, e cila është e lumtur dhe kanë shumë dashuri për familjen e tyre. Fjalët dashuri dhe lumturi janë fjalë që në shprejnë ndjenja. Nëse bashku emërtuam fjalë që në shprejnë ndjenja, fjalë që në emërtonin kafshë, fjalë që emërtonin bimë, fjalë që emërtonin sende, dhe fjalë që emërtonin njerëz. Mbani mend të dashur nxënës, emri është fjalë që tregon një njeri, një kafsh, një send, një vend, një dukuri natyrore, ndjenjë apo mendim. Sot ne do të shohim konkretisht fjalët që tregojnë njerëz, fjalët që tregojnë kafsh dhe fjalët që tregojnë sende. Shohim fjalët që tregojnë njerëz. Fjalët që tregojnë njerëz janë emrat në bashkësi e më poshtme, si baba, motër, vëlla, nënë, teze, halë, gjysh. Por, duhet keni parasysh që këto nuk janë të vetme, por ka shumë fjalë të tjera që na emërtojnë njerëz. Ju do të pasuroni vetë këtë bashkësi emrash. Shohim emrat që na emërtojnë kafsh. Të tilla janë qen, mace, qengj, kal, ari, lopë. Por mësusja ka përzgjedhur vetëm këto. Ju mund të shtoni me emërtime të tjera të kafshëve që ju njihni. Emra që tregojnë sende janë makinë, lukë, laps, kuku, gotë, libër. Edhe këtu mësusja ka përzgjedhur vetëm këto. Me sende që ju rrethojnë, ju emërtoni të tjera dhe shtojni kësaj bashkësie emra të tjerë sendesh. Detyrë për ju, pasi të mbaroni të 4 ushtrimet në fletorin e punës të abetares, në vjershëm abetare-abetare, do të nënvizoni fjalët që tregon emra. Unë falenderoj.